Sektori për punë të brëndsh me të tov, informon qytetarët se duhet të raportohen të gjitha në dhe ndodhit, përsa i përket sigurisë të qytetarëve dhe atë në numërin papages 192, në mënyrë që të mund të reagojt shpejt dhe me efikasitet dhe të meren të gjitha masat dhe aktivitetet e nevojshme. Raportimi numri të telefonit 192 me të dhëna të sakta, koha, vendi dhe përmbajtja sajtë që farka ndodhur, mundëson që shërbimet e sektorit për pun të brëndshme të tov të përgatite në mënyrë operative dhe të veprojnë sa më profesionalisht që është të mundur në realizimin e detyrave të përcaktuara ligjore. Sektori për pun të brëndshme të tovë, ju rikujton se raportimet e rejshme të veprave penale, gjithashtu parashet një tjetër vepër penale, për të cilën parashikoj dërni me burg për e 3 muaj deri në 3 vjetë, si pas neni 366 të kodit penal. Qytetarve gjithashtu ju bëjt me dje se thirje e resh me përndim ose nëzitja një zyrtarit e një të një organi shtetëror ose shërbimi publik sankcionohet me ligjë, kështu që përgatitet para shtres adekuate dhe gjopë për 100 dheri në 400 euro në kunder vler të denarit në përputhje me nenin 16 të, të ligjit për kundravajtje kunder qetsis dhe rendit publik.